Ju nuk e keni pas kur problem peshën kuptimin e paraqitjes. Pa, ju kanë bullizuar, është tema aktuale, okay, bullizmi online e në gjitha format. Ne i thoshim për të ngucë dikush. Po. Atë kanë ngucë ty për shkak peshës në të një herë, atë kanë bullizu. Unë e... kjo është pyetje shumë interesant, nuk ma pas ka boni erë një kush, por po. Po. Sidomos në fëmini. Po du me qenë shumë i sinqertë dhe me që emisioni jotë është kështu si qështë, prej kurit moj menë për vetën, edhe muj me garantu me komplet qenjen tem, kur trunin tem nuk i kum lodhë për atë punë. Prej klasës parë, deri... Do me thonë, edhe e di që bullizimi, sidomos sot është bo aktual, edhe tu njës prej ati fizike, pastaj racore, e tjera, e tjera. Unë i bëj ftes edhe inkurajoj sidomos fëmit e shkollës filore dhe ata që jënë në adoleshencë të hershme, të njën mirë në ato që janë, ato që apërfatsojnë, ato se si duken dhe suksesi edhe ardhmja është e garantuar. Nuk duhet asë një pjesë e trupit, e sidomos mbi pesha, që për mu është edhe për bindjen tem disa individi bënë edhe ma me sharmë, me qenë penges e kur një situatë dhe kur një suksesi. Të gjitha ta, që në një forma po tjetër, nuk ta shikojnë aftësinë tane mendore, nuk ta shikojnë trunin, po më shumë dukjen, si dukësh, si e vesh, e tjera, jo njerës të paditur, njerës që nuk kanë faji, për ka nevoj të edukohen, pra të arsimohen më tepër dhe të shohin që sot në botën perendimore, në atë botën normale, pa mja shumë e rëndësi, pastërtia shumë e rëndësi, nuk po flasë për këto, gjendja fizike, kur ta jep zoti është mirë me mbajtë në formë, pa tjetër, nuk po them që nuk bënë, për dikush ka gjene, dikush ka dëshirë për me hangër, dikush ka ku e dijone. Kështu që pa mja fizike, sidomos të fmit, është pa lidhje me umarë me dukjen e tyne edhe është një farë, nëse mund të quajmë kështu në terma religjëz, është një farë më kati si le njerë e le të rritë të punet tia, po kupton, nuk ka nej të lashet madhe. Po përsa i përket Fatmirit, Bufit, nuk e di, nuk kom pas, po them që unë në klasën ti me tretë filore kom pas një aftësi intelektualet tjarë zakonshme për me ditë. Ose qëndrime si tanishme. Ose qëndrime për me selektu kjo bon, kjo s'bon, po për kundra zi gjithmon, si duket kjo është një dhunti, gjithmon kom refuzu me umarë me këtë pjesë, me mbi peshen. Por bullizim ka pas, ka dhe sot, do me thonë ka eshe edhe në komente ti, adin, e për, ndëgjë, unë bëj humor në logari tem shumë. Dhe kjo në logari edhe në aspektin edukjes, po edhe në aspektit tjera. Kjo diqysh ma jep një farë të drejtet vogël me bo ka pak humor edhe me tjerët. Sepse jom shumë i hapur për vetën tem. Po që më ka ndohë? Për të regoj një rast interesant. Oke. Ja futi njoni njerë që shtu një komend diqka me trashësi. Dhe a i shkon shkret për veti komplet, adin, do me thonë edhe kur ja ktheva, une nuk e priti, u alivanos pak, adin. Edhe, thash po është e njejt, adin, nuk zdi a ju të e vrejt që kjo jam jo pak ma e but. Adin, edhe njerës nuk jon është në këto fjallët e urta të grumbulluara nga në tonë qeta, fjalla ma e bukur shqip është edhe shumë e thjesht që nuk donë shumë të rumë për analizë, të drejtësia është e kollajsh me vishnisu prej vetit, adin, edhe aty është, aty e prej në sak, do me thonë, momentin që, si me thonë, e bon këmish për veti, atëherë o regullë. Si do qëtë, me qenë se e bisedum këtë temë, shumë ndikohen dhe shumë e vuajnë bullizmin, sidomos në moshën e re. Po. Qëfar do t'ju thoje? Jo, jo, unë... Atyre që kanë nevoj për një këshil, kanë nevoj për... Po flasë për Kosovë dhe popullin shqiptar që jeton në Kosovë. Në raport me bullizmin, na vyjnë programe, edukim akoma shumë. Nuk është faj jonë, nuk është populli jonë fajtor, mastim, edukimi, shkollimi, pushtetet, anejknej. Por na vyjnë akoma edukim.
nuk mundemi, ka qenë një rast i një vajze diku në një qytet Maqedonis, po, me sindromën Down, të cilës kanë kërku të largohet, përjashtohet nga klasa e diçka. Unë kam dalë mbrojtja asoj vajze, pa asnjë dilemë. Të gjithë kemi dalë në fakt. Po, por, nuk kanë fëmijë tjerë faj. Ata duhet të edukohen. Dhe ne, duke dashur që ta mbrojmë dikë, po e krijojmë një problem tjetër, po e bëjmë një rebullying. Do me thonë ai bullizmi, po shëndrohet në një zinxhir pa pikë nevoje. Do me thonë, kemi nevojë për edukim. E njëjta vërsisht si konteksti i dhunës ndaj të moshuarit, pastaj dhuna jon ndaj asaj infermierës. Po, absolutisht, bëj thirrje për varrje, e bëj thirrje për vrasje, do me thonë është e të mërshme. Është rast i cili duhet me u denu shkalla parë, hetuesia, prokuroria, gjyqësia, apeli, supremia, letë shkonë në burg, letë avunë dënimin nëse gjindën gjitha faktet në drejtësi. Nuk kem na ma që ka me bothirje për varje e për arrestime, për kujtë, po menoj, për ligje të themit lindjes, edhe, do me thonë, okay. Prerje kokash e tjera, do me thonë, se pëmjen keq edhe me u shprej, po këto që po i themi kam ledzu, dhe... I ledzojmë vazhdimisht, po, i ledzojmë vazhdimisht, dhe... Faleminderit shumë, Bufim. Faleminderit.